Policia e Tiranës prej më shumë se 3 muajsh është angazhuar në një aksion për goditjen e trafikantëve të drogave në bloqet e pallateve, në afërsitë të shkollave, lokaleve të natës, si dhe parqeve publike. Pjesë e këtij ka qenë edhe i arrestuari në operacionin Fresku, 25 vjeçari me precedent penal Ermal Dashi. Ky i fundit është kapur me 70 doza kokaine, të cilat i kishte për klientë të ndryshëm kundrejt vlerave 80-100 euro per gram në zonën e Freskut dhe Xhamlligut në Tiranë. Ky shtetas është ndaluar në rrugën e Dibrës, ndërsa gjatë kontrollit në banesën e tij është gjetur edhe kokaina e bërë gati për treg. Çfarë ndodh aktualisht me luftën ndaj drogës në Tiranë? Report Televizion ka mësuar se rezultatet e këtyre operacioneve do të jenë pjesë edhe riorganizimeve në disa komisariate të Tiranës dhe strukturave antidrog. Këto struktura pritën që të kenë ndryshime, të cilat lidhen nga shefat e komisariatave e deri tek strukturat antidrog dhe specialistët e zonave që do të etiketohen polici komunitetit. Komisariatet më të prekura ku në territoret e tyre trafikohen dhe tregtohen lëndë narkotike nga kanapis, heroina dhe kokaina, janë komisariati numër 2 që përfshin dhe zonën më të populluar me lokalet e natës në Tiranë. Ndjekur më pas nga komisariatet numër 1, 3, 4, në territorin e të cilëve janë identifikuar shumë vatra të shpërndarjes dhe tregtimit të narkotikëve. Por rezultatet në goditjen e këtij fenomeni mësohen se kanë qenë të ulta, pasi masivisht janë ndaluar konsumator dhe shpërndarës me doza të vogla narkotikësh dhe jo trafikant apo bosset e tyre. Burime nga policia e shtetit sqaruan për Report Televizion se komisariatet 5 dhe 6, të cilat përfshin zonën e Kamzës dhe Kombinatit, paçka se kanë një numër më të madh popullsie, kanë edhe numrin më të pakët të shpërndarësve të drogës në këto zona.